Ndonë se në disa bursat ndërkomtare, qmimi naftës ka pësua një ullet të ndjeshme dhe ka shkua në nivellet e para luftës. Bordi Transparencës ka rritur që nga pasdita ditja djeshme, qmimi në naftës me 6 lek litri. Nafta po shitet me 227 lek litri. Ndërko, qmimi benzines është ullur me vetëm një lek, ndërsa i gazit është ullur me 2 lek. Benzina do shitet 201 lek litri, ndërsa gazit do trektohet me 78 lek litri. Bordi së sharon i si referohet bursës, të agjencisë ndërkombëtare Global Plec. Si pas bordit, në këtë agjenci ditët e fundit ka patur rritje të qmimit naftës, ndërko që është ullur qmimit benzines. Në njëftimin zërtar, bordi shprejt se shkak për rritje në shbërë dhe forcimi dolarit në raport me lekun, shka sjell dhe rritje në qmimit në Shqipri. Ndërsa në mali në zinjë një litrë naftë po shqitet me 1.26 euro duke bërë që shumë qytetar nga shkodra, po i dretojnë shtetit fëqin për të blerë naftën. Ndërkohë, mitet e reja janë futur në fuqi nga ora 18 e ditës së djeshme dhe do jenë të vlefshme deri në mbledhjen e ardhshme të bordit, ku do pasqërohen ndryshimet e çmimeve të shitjes.